Mësh djegur në Leposavic gjatë ditës së djeshme, rreth orës 4:10 minuta. Policia ka njoftuar se viktima mashkull kosovar ka bërë të ditur se si pasojë e zjarrit janë djegur edhe disa kafshë shtëpiake. Rasti është duke u hetuar. Nga hetuesit thuhet në raportin 24 orësh të policisë. Ngjarja është cilësuar nga policia si shkaktim i rrezikut të përgjithshëm. Në vazhdim sjellim një informacion nga arena ndërkombëtare. Luftimet ndërmjet Izraelit